Udhira për një çështje në personin që ka DNI, është një çështje që kam bërë një kallëzim unë 2021-shën dhe kaq. Është çështje, është çështje e timit, kështu që më lejoni, më lejoni. Do të ras policin çuna. Apo çik. Deklarime si person që kemi bërë kallëzim zoti tavë. U pafshim.